me thonë, që ka po më dhonë emocionalisht, me qenë në ndikimin emocioneve tjetër, tjetër është me thonë të vërtetën. Si e ke po shalut, vëprimin edhe reagimin e institucionave të Kosovës, raport në atë shërë. Ta shërë që të pjesë, po. Me njerë, zëtë ju të tregoj se ka ndihmu dhe jenë pranum si Kosovë dhe si Shqipni dhe si hapsina shqiptare që ka ndihmu popullit ebrej, nuk po thonë ne, po thonë ata, dhe se po lavdojme ne, po ata po thonë. Gjatë lutës dhe botnore. Kjo është e kryme. Fjallë që po i fletë ti, ose zotniu, shumë i përshtate dhe i përkasin tyre kujshidhet për rrëdhe, sepse ta me zisë po presin me mledhë materiale zi ma zi, me mush dosit dryshme e tjere tjere. Cilve kujshidhe, se njëri në kam dzirë prej studios në momente që... Kujshidhe po mënaj në këta terrorist që i patëm kove të funit. Njëti fjellore... Po vëtëm se që gashë? Njërë së është të thonë të qatë. Mirë. Ta që ka thonë, a i ishi burgosur i politik, për aftë të duashin. Të kësha lukisht e kryet muhabetit. Shumë qëllë e rondës. Po i ikë muhabetit. Ermali, njëti që drejmë. Me vite është në biseda politike, diplomatike, me Alfata, me gjithë ka qenë dhe shumë shpesh, shumë ofër kanë qenë zgjidhjes së problemit. Edhe tash ka pasë muhabete shumë mira konstruktive edhe me Arabinë Saudite për zonë, që mbi zbutë gjonat edhe mi regullu. Gjithmonë është ai bru Hamasi, Hezbollahu, gjitha këtu me i prish dhe me shkaktu terror brenda shtetit Izraelit, si kur që i ka bo dhe taktika ty në është brenda me shkaktu terror, me shkatru brenda. 3500 dhe i 5000 raketa me mëngjes dhe me qinda sulmues të Hamasit në festival. Raketa dhe për shtetet ndryshme të Izraelit edhe në civil 3003. Ju të përrigjoj s'ka deshte me thonë për kujshit për rrëth, kujt ju drejtove me atë fjallat? Kujshit për rrëth minova në shtetin afer leve. Jo, për qëka e kishe fjallin, sepse me qëfar që ju ku fjallin? Sepse nuk është krejt e drejt me thonë që për... Thash të regoj, Lakimi shumë problem me shkrimet dryshme të ashëgëmis gjatë luftës dytë botnore, tendensat dryshme të kojshive që shkrujnë kesh për shqiptarë. Kush janë ata? Me metodat e ti ligjore dhe... Moderatorin e tërështë, kesh kujdes me gjuhën se këse... Për jo, për njëtin qëndrim, moderatori ka largu prej studios të imi Safir. E tashun e para se me thonë... Edhe ju tashun se kini më largu prej studios, ose kini me kërku fali për njëke. Unë e ty të kuptoj, pëse i vonë shumë mas fali shvërmës, edhe mas... Nuk mund është ti mu fjali i të... Për një gjë, zotër Juseni, vetëm kështu. Ju garantoj që personat të cilët janë në anën tjetër, nuk janë tëftuar për të mbrojt qëndrimet kojshive të shtetit Kosovës. Jo, nuk sashën që janë të thirën me mbrojt qëndrimet kojshive. Po ata gëzohen kër dëgjojnë, po nuk më ke ngu mirë muhabetit dhe infurë. Gëzohen shurnit i shka të tirë. Vishë ta këtuj muhabetit. Tona e din, përshkak ju respektoj. Por fjalimi ju, diskursu ju shumë është i rondi ndërruar. Po përshkak moshës dhe përfatësoni nëse zgaboj kryetari Bashkisë Ebrejke. Kam respekt për gjitha fetë në Kosovë. Ju përfatësoni një komunitet ebrejk, ju respektoj. E para, ju respektoj përshkak moshës. Por diskursi ju, është ofendush. A e lojmë ta përfundar, shumë me ofendu një rëmise. Tutëm ta përfundar, edhe që kështë të thonë, po. Qeveria Izraelite, qasë biseda shtëmira ka pas viteve të funit, jo vetëm me Arabinë Saudite, me disa shtetit tjera cilat synojnë demokratizimin e tjera tjera, dhe në këtë mjërë të zhidhët edhe problemi i Palestinas, mjërën matë mjërë të mundshme për të dy shtetet. Ato defektet që egzistojnë ta shpezam. Mirë po, kam ytë fëmi në Al-Aqsa, kam ytë gra në Al-Aqsa, këtu janë sene që se egzistojnë. Edhe duhet mu pranu se kanë sulmu civilt, kanë sulmu rinin, kanë vra fëmi, kanë kidnapu. Problemi maj ma aktual, tash është për shtetin ebre, që është me shpëtu civilt që të kanë kidnapu? Për me shpëtu, duhet me vra.
Do shme vrua sepse ai ka vendos, mi vran, jo kanë jo. E do shme vrua dhe civili më vaki, do shme vrua dhe civil tjerë. Diçka ju e dini, më mirë se unë. Ju më dini çka faqi, më dini çka faqi. Jetu e shtetin. Po, ne ju legjitimo vrasin e civil. Jam duke dëgjuar, kjo është legjitimi i civilëve për çka shmangemi nga kjo gjë. Agresive, pjesën rigide e ka bash Hamasi. Nuk e ka Alfa Tau, po pjesën rigide. Jetu e shumë ekstreme e ka bash Hamasi. Legjitimi. Kjo është problemi. Legjitimimi i vrasjes së civilëve nuk bën pjesë, ju lutem, kamera ka unë. Legjitimimi i vrasjes së civilëve nuk është pjesë e fjalorit për cilën qëndron mrapa linja editoriale e radio televizionit Duke Agjinim.